Përshëndetje sërish dhe mirë se erdhët. Jemi shumë të emocionuar që kemi një grup ekspertësh për të folur për zgjidhjet krijuese të problemeve, si përmarrjen dhe angazhimin e komunitetit. Për të diskutuar për temën që prezantova pak më parë, do të kemi në panel zonjën Arlinda Çaosholli, drejtoresha e komunikimit në aeroportin e Tiranës. Zonjën Diamanta Vito, eksperte menaxhimi në bashki. Zonjën Faola Hodaj, drejtuese inovacioni për qytetin e Tiranës. Përshëndetje dhe mirëserdhet sërish. A mund të më dëgjoni? Përshëndetje, po të dëgjojmë. Atëherë zonja, ky panel ka një titull që përfshin një gamë të gjerë temash, por ajo që ne duam të fokusohemi është se si të rinjt mund të adresojnë çështjet në komunitet përmes ideve inovatore dhe sipërmarrjeve. Pra ne do dëshirojmë që secili prej jush të fliste pak se si ne mund të kthejmë problemet në projekte. Kush nga ju dëshiron që të fillojë? Mund të filloj unë? Pa tjetër. Nuk e di nëse kjo është okay, nuk di nëse ju keni një rend, do me thënë, të caktuar, me gjitha të po filloj unë në para. Unë jam Diamanta, por jam ekspert i menaxhimit qeverisës vendore. Ah, okay. Sa për të ta saktësuar, dhe gjithashtu edhe researcher. Unë gjithmonë e filloj këtë konferencen, kam gjithë një kënaqësi që jam, po do më lejoni juve që ta filloj duke falënderuar Elvisin me emër dhe Terenën, dy persona të cilat kanë mbajtur komunikimin me ne, por sigurisht dhe gjithë pjesën e ekipit që është aty me juve bashkë për organizimin e kësaj konference apo këtij eventi. Është një event në fakt që ne e presim me padurim. Dhe një traditë tani më e jashtëzakonshme e ndërtuar në Elbasan, në qytetin tonë. Dhe si që thatë dhe ju, tema për cilën ju në keni ftuar të flasim është sa që komplikuar është dhe thjesht. Dhe në atë që dua të ndajmë të rinjt dhe gjithë njerëzit apo qytetarët dhe qytetarët që janë duke në ndjekur, është që mund të ndalem pikërisht tek mënyra se si e kuptoj unë, por ti jo për t'i parë këto tema të ndara, po për t'i pasur ato bashkë. Ajo që mendoj është që si zgjidhja kreative problemeve, si aftësia dhe iniciativa e sipërmarrjes, po ashtu dhe angazhimi komunitar, janë besoj për gjithë terma që i kemi dëgjuar shumë shpesh të kohë të fundit dhe dëgjojmë për ditë. Dhe që i marrim fakt si të mirëqenia që ndodhin, por pyetja që më lindë është sa janë dhe si duhen marrë ato në konsideratë. Në atë imagjinatën për të ardhmen, për shoqërinë e të ardhmes pra, që është edhe tema që përmbledh gjithë eventin e këtij viti, në fakt, treja këto aftësi, ose të treja këto tema, kanë marrë përfundimisht për kufizimin dhe takrin, që janë aftësive domosdoshme të shekullit në 21. Duke, jo vetëm për të pregatitur për këtë konferencën, ose duke menduar çfarë do të them, po edhe për shkak të angazhimeve me organizatën ndërkombëtare, dua të ndaj vetëm dy shifra fare të vogla që gjenden tek Instati dhe janë për vitin 2020. Shkalla e pasivitetit për vitin 2020 arrin në 33.6% në qarkun Elbasan total, nga cilë 33.2% janë meshkuj, dhe pjesa të tërë femra. Dhe po kështu të rinjt nga 15 deri në 29 vjeç, të cilët janë të papun apo nuk ndjekin shkollën, prapë sipas Instat në vitin 2020 janë apo ishin në fakt 27.9% në total, 25.8% meshkuj dhe 38% nga këto femra. Çka do të thotë? Që edhe pse kemi bërë shumë deri tani, kemi arritur gjëra shumë ndaja, kemi prapë punë për të bërë përpara. Dhe besoj këto shifra janë fare lehtë aksesueshme. Çka do të thotë që duke filluar nga e para, zgjidhja kreative e problemeve nuk mund të jetë thjesht në çështje një procedure arsimore,
ajo ka qenë, sidomos sot, është shumë më tepër se sa ka. Sepse të fituar dhe të ushtruar e aftësisë për të zgjidhur probleme, nuk mund dhe nuk duhet të referohet vetëm për dëshmërisë personale të gjithë secilit nga ne, por sidomos të trimëve të trejave. Sepse duhet të nënkuptohej së pari që ne të gjithë së bashku me trimëve të treja të fitojmë, të kemi të anën dhe të angazhohemi në një qasje sa më shumë komunitare për zgjidhjen kreative të problemeve. Dhe kjo është një nga rrugët që unë propozoj se si problemet mund të kthehen në projekte. Por ama duhet të punojmë më shumë në një qasje të re dhe më të qartë për mënyrën se si çdo i ri dhe re e sheh realitetin dhe hyn në ndërveprim me të. Sepse të kesh aftësinë për zgjidhjen kreative të problemeve, të paktën sipas opinionit tim, nën kupton një rrugë që ndoshta të gjithë dim, aftësinë për ta identifikuar cili është problemi, aftësinë sidomos për ta formuluar saktësisht atë që të gjithë apo të rinjtë trejat në këtë rast e hasin si shqetësim, por është shumë e rëndësishme që të kuptojmë që ky problem duhet trajtuar si një problem komunitar. Apo si një problem për shembull për ta lidhur me temën që lehtëson apo pengon klimën e sipërmarrjes lirë, që për mendimin tim është baza e zhvillimit ekonomik, mendor dhe social të shoqërisë së tarë. Kështu që unë mendoj është shumë e rëndësishme që të ndryshojmë pak qasjen. Është e rëndësishme të dim të formulojmë problemin, por më vonë duhet sërish të aftësohemi. Pra të rinë dhe treja taftësohen që t'jenë taftë të përcaktojnë cili problem mund të marrë zgjidhje dhe në një stratë të tretë, po ata vetë së bashku në angazhimin komunitar të dinë dhe kush është zgjidhja e këtij problemi dhe të jenë fare të qartë se ku dhe nga kush apo nga cili institucion ky problem merr zgjidhje. Besoj që deri këtu të gjithë trinë të dinë, kjo është një rrugë që të gjithë ne e dimë. Por, ajo të cilën nuk duhet të theksoj është cilësia me cilën ne i ofrojmë zgjidhje problemet të caktuar, sepse kjo cilësi kërkon që të kemi të mendojmë në mënyrë kritike, por të mos harojmë kur që duhet të njohim mirë dhe historinë e gjendjes ekzistuese, historinë e teorisë dhe praktikës që na ka sjellë të kjo gjendje ekzistuese, me cilën lidhet problemi, pra sfida që shohim të rinjtë. Dhe i gjithë ky proces identifikimi nuk është vetëm, nuk mund të bëhet vetëm, nuk duhet kuptuar vetëm, por që në stadat e para duhet të ndihmojmë të gjithë njëri tjetrin që të mund bëhet i domosdoshëm angazhimi qytetar i trimëve dhe trejave. Përvoja në fakt të angazhimit qytetar i trimëve dhe treja ka, janë këshilla trinore, bordet trinore, apo prania e trinjve në konsultime publike që ndodhin në për qytetet e vendit tonë gjithandej, por nuk është vetëm kaq, nuk mund të jetë vetëm kjo e mjaftueshme, sepse shoqëria e të ardhmes, pra ajo e ardhmja që ne secili mund të imagjinojmë, nuk është një proces në cilin ne mund të themi që udhëtimi është më i rëndësishëm se sa destinacioni, nuk është kështu, sepse ajo e ardhmja ka element konkret të dukshëm për cilët ne duhet të punojmë që nga sot. Dhe për mendimin tim, një nga drejtimet që duhet të punojnë nga gjithë dhe si një zgjidhje që u jepet të rinjve të trejave, është duhet të punojnë drejt sensibilizimit dhe diskutimit publik të zgjidhjes kreative të problemeve. Dhe kjo kërkon aftësi dhe dije, sepse këtu bëhet fjalë që këto aftësi duhet të zotrohen nga të gjithë dhe jo vetëm nga elitat të arsimuara në mënyrë specifike. Dhe kërkoj me kuptimin tuaj që në mendjen tonë, me mendjen tonë të shkojmë në të rinjtë dhe të reja, të cilat jetojnë në zonat të thella rurale të vendit tonë, kështu që shumë e rëndësishme për shembull, një shembull që mund t'jap është edukimi dhe përdorimi efektiv i platformave bashkohore të bazuara në internet, por që nuk është vetëm kaq, është dhe edukimi mbi informacionin. Dhe këtu mendoj
që gjithë nashtrohet ose mund të jetë një zgjidhje krijimi apo përmirësimi I institucioneve që duhet të kenë vizion dhe sidomos të rinë dhe treja dhe qytetarë që I mbështesin këto institucione, qofshin shtetërore, qofshin private apo të shoqërisë civile. Sepse kur ne flasim për komunitetet e të ardhmes apo për të ardhmen, unë vetë gjithmonë dhe me një pjesë të stafit aty kur e diskutojmë, e parë që më vjen në mendje është sipërmarrja dhe ju lutem flas për sipërmarrjen dhe jo për biznesin në vetvete, sepse kjo sipërmarrja e trimëve dhe trejave kërkon që ne të kemi një klimë të shëndetshme dhe reflekton një klimë të shëndetshme të një shoqërie të tregut lirë, lirisë të shprehjes mendimit dhe sidomos të një demokracie përfaqësuese, pra gati angazhimit komunitar. Në qënë edhe në historinë e ti, që nga njeriu I parë I cili vendosi të mposhte natyrën për të siguruar mbijetesën, kemi modele shumë të mira dhe të thjeshta të sipërmarrjes, po ashtu në fakt duhet të jemi shumë të kujdesshëm se kemi edhe një model të sipërmarrjes që e përmend një filozof që besoi shumë nga 33 dhe din, që ishte për shumë njëri I parë që mori sëpatën dhe preu pemën e parë. Por jam duke folur këtu për një klim që favorizon sipërmarrjen, zgjidhen kreative të problemeve dhe sidomos për një klim të krijuar nga gjithë ne, nga institucionet, duke punuar gjithë bashkë me 33-at që favorizon dhe nxit detyrimisht mendimin qytetar, angazhimin publik qytetar dhe që na bën të vetëdijshëm për aftësitë që 33-at duhet të kenë në fakt. Dhe për këtë duhet ndihma e gjithëve neve për t'i praktikuar pastaj ato në një shoqëri të ardhmes që ne duam. Një model të tillë dhe shumë të mirë ne e kemi në Elbasan, është modeli I krijimit të komunitetit për biznesin, një iniciativë nga Bashkia e Elbasanit, por dhe nga Elvisi, në cilin jemi rrëpikur të bashkojmë bashkë të gjitha institucionet dhe bizneset dhe të gjitha si shkollat profesionale, ashtu dhe qendrën e edukimit profesional, nëse të mund të mundësojmë pikërisht këtë sipërmarrje. Pra unë mendoj që për të bashkuar të treja këto tema, saq na duhet një qasje e re drejtrimeve dhe trejave për të kuptuar më thellë problemin, pra zgjidhjen kreative të problemeve, angazhimin komunitar dhe sipërmarrjen, duhet të kemi një qasje të integruar të gjithë institucioneve për të qenë të suksesshëm, pra për të imagjinuar atë të ardhmen dhe atë shoqërinë e të ardhmes që ne të gjithë duam. Unë kaq kisha për të ndarë, ju falenderoj për vëmendjen. Nëse shpresoj që të jem në kohë dhe të mos më ke marrë më shumë kohë, se Terena ishte shumë e disiplinuar në respektimin e kohës. Dhe jam e hapur pastaj për pyetjet dhe diskutimet e tjera, ja lë skenën, kolegeve të tjera të panelit, faleminderit shumë. Faleminderit zonja Vito për fjalët tua. Do doja t'ja kaloja fjalën zonjës Hodaj. Përshëndetje, a më dëgjoni? Patjetër, po të dëgjojmë. Unë fakt të një për të parë të angazhimin tuaj nëpërmjet prezantimit të dhënës së Arena. Edhe pse do isha rrugës, tash unë do ta bëj, sepse doja shumë të isha pjesë. Më shumë për të dhënë dhe ndoshta thjesht një mendim apo dhe për të marrë disa input. E dëgjova me vëmendje para folsa, edhe duke qenë duke nisur nga qasja institucionale që foli, unë datë dilja pak nga qasja institucionale për të treguar pak veten se çfarë po bëj, kush është perspektiva që sjell, dhe çfarë kam dhënë re, ndoshta ndihmon pak. Në momentin drejtoj drejtorinë e inovacionit të Bashkinë e Tiranës, dhe tashmë drejtoria është bërë një vjeç e pak. Përpara drejtorisë e inovacionit kam menaxhuar një program për sipërmarrje për 8 vite, dhe ky program në fakt involvonte të rinë që nga faza e konceptimit të idesë, pra prapë në idea stage, por në fazën e pitching, pa prezantimit,
që në mos gaboj Arlinda do është eksperte në pitching dhe ndoshta edhe kur unë për pitching bëjmë shumë në nivele bazike, por në pitching në lidhje me entrepreneurship ne merreshim nga fillimi deri në fund. Edhe pse bashkia sot ofron mundësi nëpërmjet drejtorisë edhe për programe, por shumë ne kemi bërë një konkurs që quhet Tirana 10.0, ku të gjithë ata që ishin të interesuar ofronin zgjidhje për kryeqytetin, që do të thotë zgjidhje në shërbime publike, zgjidhje në mbetje urbane, zgjidhje që mund të kesh për rrugët e qytetit. Dhe gjithë ata që dhanë ide, kaluan një filtrim nga kompanitë që zgjodhen nga ne për të na mbështetur dhe u dhanë çmime simbolike dhe ide e tyre do përdoren më tej. Nga ana tjetër janë ndërtuar bibliotekat si hapësira publike të Tiranës, dhe janë transformuar tashmë në laboratore teknologjik. Pra bibliotekën e lagjit ti futesh sot, quhet bibliotekë, do ta kërkoni edhe në web. Ti futesh sot në bibliotekën e lagjit dhe nuk ke vetëm bibliotekën standarde me libra, por ke edhe gjuhë programimi falas te kompjutera. Ke projektor, ke Arduino, për gjithë ata janë IT-istë të prezant që në ndjekin sot. Dhe pra ti gjen material për të punuar me veten tënde dhe për të marrë edukim digital. Vetë drejtoria merret edhe me inovacionin e jashtëm, por mundohet të japë një perspektivë të brendshme për faktin që bashkia prodhon shumë, sepse nevoja në kohën e pandemisë është shumë e madhe, nevoja teknologjike, ne bëmë aplikacion për Covidin, faqe për Covidin për shembull, kishim çdo gjë online për stafin, që stafi punonte nga shtëpia, disprezenta bëheshin nga shtëpia për ata që njohin administratën. Por edhe pse gjitha këto gjërat ndodhin, nëse kthehemi te rinë, do thashë këto për dhënë një hyrje që pavarësisht se gjërat në institucionale mund të shtyhen, nëse mund kthehem tek të rinë, ajo që kam vënë re dhe që vëre më së shumti është shumica janë tek elementi un kam një ide. Un kam një ide, është thjesht un nuk dua të jem demotivuese, por un kam një ide edhe kur shkoj në market, un kam një ide edhe kur bëj një udhtim. Un kam një ide kur flas me një shoqe dhe kjo nuk më jep mua asnjë lloj avantazhi krahasues me askën për krijuar një supermarket. Avantazhi krahasues më jep puna, pasioni, njohuria, rritja, edukimi etj. Etj. Ajo që un shoh në punën time të përditshme dhe bazuar edhe nga eksperjenca programit të mëparshëm është që shumica të rinjve sot janë e para në fazën e idesë, e dyta kanë frikë nga bashkëpunimi dhe së treti kanë frikë se ideja e tyre kopjohet. Askush nuk mund ta kopjojë idenë, sepse ka segmente tregu për të gjithë. Pra, edhe sikur mund të dëgjoj një ide dhe të dua ta bëj vetë, por nuk do ta bëj siç e ke menduar ti, sepse ti e ke menduar me faktorët e tu, me elementet e tu, me target groupin tënd, me miqtë e tu, me ekipin tënd. Pra, shihet një hezitim edhe nga ana e të rinjve. Hezitimi mund të jetë edhe mosbesim ndaj institucioneve dhe it's fine, sepse unë vetë vi nga shoqëria civile dhe vi nga aspekti privat, tashmë jam në administratën shtetërore për të njohur më shumë edhe politikat, pra unë e kuptoj edhe këtë mosbesimin, por nga ana tjetër, shtysa që duhet dhënë më shumë, të paktën nga ana e të rinjve është nevoja për edukim, të mos rresht në asnjëherë besuarit e edukimit dhe nevoja për të rritur vetveten. Pra, duhet provuar edhe shumë herë, se ne flasim për Silicon Valley, por në fakt Silicon Valley është një sluçkë e madhe që shumë shtete tashmë po e tregojnë si të charts si thotë. Ne vazhdojmë akoma ta përmendim Silicon Valley. Silicon Valley nuk është shembulli ynë. Ne jemi Tirana ose Shqipëria dhe ne do punojmë për nivelin e edukimit që kemi për të rritur më tepër, ne do punojmë për të bërë startup që ne krijojmë të jenë në nivelin e mesëm dhe të rritur, pra të bëhen në nivelin e rritur, që quhet growth phase, dhe që investitorë të hedhin sy tek ta, ne do punojmë për nivelin që kemi. Pra, ajo që mungon është shpesh që ne kemi shumë të rinj kanë shumë dëshirë që të presin nga institucionet dhe humbasin në fakt iniciativën personale. Sa do institucionet mundohen, që do dhe qasje të kemi institucionet, dhe të them spesë e institucionet, asnjëherë nuk të ndikon dot në pathosin tënd personal. Pathosi yt është ajo që është ai që çon përpara. Në nëse vërtet e ndan mendjen, network është shumë i madh, për shembull, në bashkisë sot do këtë ditë po vim një platformë për ekosistemin në cilin do futen edhe startupi që duan të regjistrohen, edhe investitorët e interesuar, sepse besoj e dini ato që janë pjesëmarrës që njohin për situatën e supermarketit në Shqipëri. Ne nuk kemi
Përse se është një draft ligj që ka shkuar në kuvend për të miratuar për startupet inovative, nuk kemi sot asnjë gjë të rregulluar, se ndoshta nuk është nevoja, kjo është për serim e sipër, për ëngjët investitor. Ne nuk kemi ëngjët investitor sot. Ne kemi biznesmen, patjetër, që kanë biznese të mëdha, por ne nuk kemi ëngjë investitor. Dhe edhe kjo komunitet që të rritet, që të krijohet kjo mundësia, duhet edhe iniciativa personale private sa më të shumta. Sa do të ketë iniciativa shtetërore, institucionale, që janë shumë të mira, por nëse ju nuk keni besim asnjëherë nuk do të mund të qasni. Pra, sa do të jetë edhe ndihma e huaj, vjen programi huaj implementohet, na duket shumë i bukur te nosa mirë. Programi amerikan do ta bëjmë patjetër, është super, do të implementohet. Asnjëherë nuk mund të jetë fiks dhe të implementohet të jetë plastelin për çdo vend. Pra programet për shtatën, për shtatën dhe nga rritmia. Vetë trendi dhe vetë kërkesa e përcakton të rastet dhe ofertën. Dhe unë nuk duhet të jem kështu, do më të nga se lodhshme, as shumë e stërë gjatur, se ndoshta folja pak disa të vërteta, ose disa gjëra që i thash pak në mënyrë jo shumë diplomatike, po mendoj që më shumë keni nevojë për të dëgjuar dhe gjëra që shpeshherë bëni gabim ose nuk e mendoni shumë mirë, sepse unë vetë i kam kaluar këto dyshimet me vetveten për sa e kam pritur nga lart. Do të thënë sa do të presësh nga lart, nëse nuk është iniciativa personale dhe sidomos për edukim, asnjëherë nuk do vish ty sa përpara. Dhe këtë e them sepse sot që njoh dhe institucionet publike, administratën dhe programet që ofrohen apo që ofrohet, shoh edhe hezitimin që po pse të vi unë thash një program institucional. Domethënë ka disa gjëra që është krijuar një hendek. Dhe unë them që duhet ndërgjegjësuar të rinjt, sidomos për çfarë po ndodh, dhe duhet të kuptojmë që nuk mund të rrim te niveli të dhe themi që ne nuk po kemi startupe se nuk kemi ndihmë. Startupet sot kërkojnë para. Mua më vjen të rinj dhe më thon, a ke lekë ti për mua? Nuk kam një ide shumë të bukur. Dhe kjo është një gjë që askush nuk do të hapi derën që të thjesht kërkon lekë. Sepse pse duhet të japun paratë mia tek ti? Çka ke të veçantë ti? Dhe ti vetë nuk e di vlerën tënde. Pra, niveli i startupeve në Shqipëri, niveli sipërmarrjes është bazik. Po nuk patëm dhe edukim paralelisht në këtë gjë, që dhe startupet të prezantojnë jo vetëm pitch deck-un, por të kuptojnë kush është vlera e tyre, si mund të prezantojnë mirë dhe çfarë do të thotë vlera reale e tyre. Sipas raporteve me situatën e Ballkanit, Shqipëria është një vend që nuk është që startupet nuk janë investor ready, pra nuk janë gati për investim. Ne sot kemi pse s'kemë ngjë investues. Pra ajo që të investues do të vinë dikur të kemi startupe gati për investim, sepse ka njerëz që kanë likuiditet, ka njerëz me biznese të mëdha. Në momentin që të startupe janë gati për investim, pra kuptojnë vlerën reale të tyre, përfshihen në komunitete, shkojnë prezantojnë sa më shumë. Po, më fal. Mesazhi duhet të vazhdojmë edhe me fjalimin tjetër që kemi në. Po, më fal. Thjesht të thoja edhe përshëndetje në fundit. Ndjesë në duat të zgjatëm. Thjesht duhet të jetë një perspektivë të paktën tjetër. Nga ana e të rinj që të rinjtë dhe të kërkojnë më tepër edhe nga vetja. Të paktën kjo është perspektiva ime dhe edhe me veten jam çik më e paqë sepse të paktën i kam hesapet me veten. Kështu që faleminderit. Shumë faleminderit edhe njëherë zonja Hodaj. Tani do doja t'ja kaloj fjalën zonjës Çaushollit dhe ndërkohë që ajo flet, kemi një video prezantim të përgatitur për ju. Unë jam Arlinda. Kam një pasion tjerë zakonshëm për njerëzit dhe sidomos për rinin. Vi pak edhe përpiqem t'ju zgjoj. A jep energji? A ju jep energji të mirë? A ju shoh në sy? Se kur shef në sy, tregon që ka respekt për tjetrin, dhe kur shef në sy, ka vetbesim. Forca e njeriut ka dy vendlinje, zemra edhe truri. Nuk ka si aftësia njerëzore. Nuk ka absolutisht si cilësia që njeriu prodhon dhe jo makina. Unë do përpiqem, unë do mësoj, unë do punoj, unë do rezistoj. Nuk ka gjë më të jashtëzakonshme se liria personale që ju të fleni në një estetik të bardhë ku shkruhet rroft liria.
mirëmbrëma dhe shumë faleminderit edhe për shfaqjen e videos edhe dy zonjave shumë të nderuara, Faolës dhe zonjës Vito. Un praktikisht atë që tha Faola realisht po e përcjell dhe po e ndjek sepse kam diku që merrem me këtë pjesën po themi mendore dhe e zhvillimit personal dhe inteligjencën emocionale diku te 8 vjet me dritë. E kam filluar këtë program në 2013 dhe ka pas një jehon shumë të madhe edhe ka një kërkesë dhe një dëshirë të jashtëzakonshme për ta zhvilluar. Unë sigurisht që e kam bërë në jo vetëm në Tiranë, e kam bërë në zona aty ku realisht është pika dhe dobët e imja, ndoshta që për të shkuar në zona të thella të Shqipërisë dhe në Peshkopi, në Dibre, edhe në Vlorë, edhe në Elbasan jam munduar në farë mënyrët që përpara se ne të zgjojmë pjesën digjitale tek fëmijët edhe tek rinia, të zgjoj edhe pjesën e vetvetes, e zhvillimit të vetes, e mënyrës se si konceptojmë gjërat, mënyrës se si relacionohemi, mënyrës se si bashkëpunojmë, mënyrës se si qasemi, që në farë mënyrët të paktën në qoftë se ne do jemi gati për një sipërmarrje, së pari duhet jena taft për të zgjidhur çështjet, por i zgjidhim me karakterin që kemi. Kështu që unë nuk e di se sa minuta kam realisht, sepse e di më duket që në orën 5 e qërit duhet mbyllet paneli edhe unë do të doja që t'i lije më shta pytje përgjigje kush mund të ketë dëshirë për të realizu. Mendoj që së fundi kam pas një takim në Tumo Center, diku me 20 adoleshenë, sepse jam shumë e fokusuar edhe të ata, edhe ajo që unë shofë si të paktën si problem shumë të madh që ne kemi, më janë si thosh mobilizimit ndoshta edhe institucional, po edhe planeve që bëhen nga qeveria, planeve që vinë edhe nga partnerët e huaj, apo edhe programet e ndryshme, këtë vend ka nevojë për një qasje mendore shumë më të shëndetshme se ajo që shohim për ditë, dhe këtë e them nga eksperjenca, sepse prek fëmijët nga 12 vjeç deri pastaj 18 sa arriten më njan bizneseve që ky program që kam un aplikon, por që pikë pari nga rinia, për krah çdo sipërmarrje duhet të jetë një program paralel që quhet zhvillim personal, empati dhe inteligjencë emocionale, sepse ajo që un shoh si boshllëk të madh është që rinia nuk është aftë të shprehet, kur është aftë të shprehet, ka frikë se shoqëria i gjykon, kur ka frikë që shoqëria i gjykon ndrydhet, dhe kur ndrydhet nuk besoj se kena qytetar të shëndetshëm, edhe kur ajos ashtu siç do duam ne, që ta çojmë përpara një sipërmarrje dhe çojmë përpara një iniciativë që ne na duhet që të jetë kohëgjatë dhe me vizion. Kështu që unë prandaj në farë mënyrë jam shumë bazike te ajo çka bëj, një bazë shumë e vështirë, sepse të kërkon jashtëzakonisht energji për ta çtensionuar edhe të riun edhe për t'i dhënë edhe terrenin që ai të flasë edhe të shprehet, po kur shprehet, unë shoh që ka një energji të jashtëzakonshme që ne duhet ta zbulojmë dhe duhet në një farë mënyrë ta, po themi, ta centrifugojmë që ajo të dalë ashtu siç duhet. Kështu që kjo pastaj kërkon sigurisht një sistem të integruar, ndoshta si sta dhe zonja Vito, në lidhje me edukimin, në lidhje me shkollat, në lidhje me mësuesin, sepse unë këtë program e kam edhe për mësuesit dhe për prindrit, përpiqem që të marr gjithë trekëndshin që duhet që fëmin në një farë mënyrë ta çojmë përpara siç duhet, me qasje shumë të kujdesshme ndaj edhe ndjesive, por edhe qasje menore të shëndetshme, dhe unë besoj duke mos jetuar në një vend ku ka modele të shëndetshme, mendoj që ne duhet të fillojmë nga pika zero. Dhe ky është edukim mendor, edukim ndjesish, edhe inteligjencë emocionale dhe empati, për cilën nuk besoj se kemi nevojë vetëm ne të rrëdhët, po sidomos ata kanë një nevojë të jashtëzakonshme. Kështu që unë vetëm një shembull të vogël, unë i pyeta të rit atë ditë, nuk është hera parë që i pyes, po i pyes gjithmonë që kush ju ka pyetë sa veta ju pysin si ndjehesh, dhe realisht mund të ishin vetëm në 20 veta, mund të ishin vetëm 2 duar që u ngrejtën,
Dhe ato dy duri ishin vetëm në i shokë në i shoqe që i pyet, zakonisht e themi hësie dhe ja kalojmë shkarzi, por si ndjehesh realisht të rive nuk jam su që ti pyesesh dhe ngelen një farë mënyrë të hezitum, por pasi ti zbulon një farë mënyrë ato çka ata duan të dëgjojnë, duan të shprehin, mendoj se është çelësi që ne ti çojmë përpara ashtu siç duhet, kështu që duhet të jetë një sistem kombëtar I unifikuar për respektin e për empatin, për zhvillimin personal tek çdo shkollë, tek çdo klasë që fillon që nga mosha 7 ose 8 vjeç, kështu të paktën mendoj unë. Shumë faleminderit zonja Çausholi për fjalimin tuaj. Atëherë nëse dikush nuk ka diçka për të shtuar. Më duke pritur nëse ka ndonjë pyetje dhe nga ndjekësit tanë. A mund të bëjë një pyetje? Pa tjetër. Unë doja të pyesja zonjë Çaushollin nëse mund të thoshte diçka më shumë, por unë e kam dëgjuar në fakt, po mendoj që do të ishte më shumë interes nëse na dëgjojnë të rinjtë treja që në çfarë konsiston në gjithë kjo puna juaj, sepse është shumë e vërtetë që ka pasur një ndikim të jashtëzakonshëm në mirëqenien mendore, psikologjike të të rinjtëve. Kështu që mendoj që disa detaje, pra çfarë realizoni ju vërtet, do të ishte shumë interesante dhe për të rinj. Faleminderit shumë. Faleminderit ju, faleminderit Diamanta. Ne kemi kohën dhe ky është një rast praktik dhe shumë I mirë, besoj. Besoj jam në rregull, jam në rregull me kohën, faleminderit. Po patjetër, në rregull është kohë. Ky është një program realisht që unë kam themelu duke pas parasysh nevojat e Shqipërisë, sigurisht është janë disa module, moduli ka lidhje me komunikimin, moduli ka lidhje a shumë interaktiv, nuk është se unë flas shumë, unë flas pak realisht, por i ndoshta I ngacmoj që ata të flasin më shumë, kështu që është pak si elektridore që unë e marr edhe brenda vetes ata shohin ndoshta pak gjëra më shumë se nga të shohin vet. Por që është një format shumë ndërveprues I cili ka lidhje me komunikimin, me disa pyetje radhasi që atyre ju bëhen, me punën në grup që ata kanë disa detyra që duhet të bëjnë, edhe me mënyrën se si shkruajnë, me mënyrën se si përcjellin qoftë shqetësimin, qoftë mosbesimin, qoftë gëzimin, qoftë dashurinë, qoftë mënyrën se si I flasin një të panjohuri, mënyrën se se si relacionohen me pjesën e jashtme për të I shtensionuar pak edhe tek ndrydhja. Kështu që është një program që unë kur marr disa të ri, marr diku te 16 veta dhe moduli zgjat diku te 4-5 orë, kur është grupi që shkon deri tek 200 veta I marr diku te 2 orë sepse normalisht është grupi I madh dhe duhet shumë kujdes e shumë vigjilencë për të monitoruar, por ata marrin një këndvështrim për jetën, për veten, mësohen që të shohin që kanë më shumë gjëra që bashkojnë, I bashkojnë se sa I ndajnë, fakti që nuk duhet dorëzohen, fakti që sa rëndësishme është që mos dëgjojnë shumë energji negative që përcjell shoqëria, por të ndjekin modele të shëndetshme, edhe modeli më I mirë ndoshta janë ata vetë, por duhet ta kuptojnë dhe duhet të jenë në një farë mënyrë me garë me veten, po të jetë ngarë me veten kur ke besimin te vetvetja, kur din që komunikon mirë, ku din që je I hijshëm, që flet bukur, që arrin të shprehësh atë çka do, edhe atë ndoshta që mund të ndoshta nuk është ai bukur për të shpreh, ti gjen mënyrën e duhur për ta shpreh dhe ti ndihesh mirë se je një person I drejtë për drejtë, por në të njëjtën kohë ke hedhë një urë, kështu që është një kompleks ndoshta cilësisht personale, profesionale, që ty të ndihmojnë për të zgjedhur edhe në karrierë, por në të njëjtën kohë
ku çkosh përpara si thosh një komisioni për të fituar një punë, ti edhe nëse ke ndaj mangësi ndoshta profesionale, po qëse ke karakterin e mirë, sot ka ardhur koha që të punësohet më shumë karakteri sesa aftësitë, sepse me aftësitë jena të bombarduar, janë edhe fëmijët janë jashtëzakonisht të aftë për të bërë research, për të eksploruar, por jemi shumë mangut me pjesën cilësore dhe humane. Kështu që unë atë përpiqem që të bëj deri diku, më thonë që ja kam arritë mirë se deri tash i kanë marr pjesë diku te 7500 veta, edhe është një grup i madh rinie që edhe më ndjekin, edhe përpiqen thon kur po vjen, edhe herën e fundit ishte në Pogradec që unë organizoj me një grup gjimnazi. Kështu që është jashtëzakonisht praktike, është një formulë që unë e përshtas ku shkoj në libër për karakterin Libran, ku shkoj librash për karakterin Librashdit, apo në Vlorë, apo në Shkodër, kështu që duhet mu përshtat, është shumë rëndësishme mu përshtat, sepse se cili vënd ka atë mikroklimin e vetë dhe ka vështërsit e veta, ka mënyrën e vetë të perceptimit sociale, të gjës, mënyra prindrimit është e ndryshme, mënyra se si mësusi mëson e të induktoni se dhe kjo është problem në vetë është ndryshe, kështu që unë përpiqem ku shkoj, t'i unifikoj në i farë mënyre të karakteret, të nëzirë më të mirën, edhe ata më është të mësojnë diçka, po me maj që po se ka shumë feedback të mirë. Faleminderit shumë për pyetjen. Faleminderit juve, sepse ajo që ju thatë dhe që ju bëni në fakt shkon dërdiku me atë që unë sugjerova. Është okay që të rinjt seriozisht e din kush është problemi, e din ndoshta dhe rrugën, po ajo zgjidhja cilësore këtu duhet të gjithë besoj të angazhohemi për pikërisht për t'i drejtuar ata më mirë te kjo gjoja dhe ju në fjalën tuaj sa disa gjëra të bukura se unë për vete do të doja shumë që të kishte disa të rinj që të thonin si e imagjinojnë ata të ardhmen dhe në fjalën tuaj ju thatë pikërisht atë që ju keni marrë nga të rinj si e duan ata të ardhmen e tyre, a pak të ndikimin negativ, në qikë më të qetë, dhe besoj që kjo është gjoja me mirë që deri nga ky paneli, që kanë nevoj për mjedis, kanë nevoj të drejtohat, por unë besoj që janë të jashtë zakonqëm, si që thatë dhe ju, kur kanë atë mjedisin e dur për të shfaqur të gjithë energjin shumë pozitive me të ndrejtën, ose pak të nuk të kam djerë dhe unë nga trajnimet dhe përshqyteve që e kanë të brëndshme dhe të jashtëzakonshme. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Po unë mendoj që kanë nevojë të dëgjohen, kanë nevojë për shumë respekt, kjo është kryesorja. Kanë nevojë edhe vetë të mësohen që trajtojnë njëri tjetrin me respekt. Dhe prandaj unë kam edhe detyrë aty edhe modulet caktuar që ata janë të detyruar mi fol njerëzve ose njëri tjetrit me respekt. Kështu që në një farë mënyrë unë i bëj pak streçit të mendjes, por që në fund ata ndjehen mirë, edhe thjesht janë është zburim që duhet jeti përditshëm edhe është me pikatore. Shumë faleminderit edhe një herë zonja Vito, zonja Çaushollit dhe zonja Hodaj për energjinë dhe kohën tuaj, ishte vërtet kënaqësi të kishim këtë bashkëbisedim me ju sonte. Faleminderit. Faleminderit juve dhe suksese. Faleminderit, suksese.